Jemi këtu rreth në studio, vjen flasim për zhvillimet politike në vend dhe kam kënaqësi të kem dy figura të njohura të Partisë Demokratike, zotin Arben Istani, antar i kryesisë së PD-s, dhe zotin Fatbart Kadilli nga iniciativa IDE. Kënaqësi të kem të dyve në këtë diskutim. E vlerësoj shumë. Atëherë po e nis me një herë me zotin Ristani. Zotin Ristani, po e nis me ju. Do doj një koment për atë çfarë po ndodh në parlament. Besoj keni parë skenat me zotin Beqa, komisionin timor, përplasjet. Çfarë po ndodh sipas jush? Është e dukshme që parlamenti nuk funksionon si duhet. Ka, domethënë, është një mos funksionim. Nuk shkojnë gjërat në rrugën e duhur. Po të shikosh, gjithë mazhoranca është e mbytur me aferat korruptive, me akuzat ndaj ministrave të saj, ndaj deputetëve të saj, ndaj bashkiakëve të saj, akuza nga më të ndryshmet për korrupsionin galopant që ka përfshirë këtë mazhorancë. Dhe komisionet e timore parlamentare sot, përveç ndryshimit të ligjit e cili bën më të dobta këto komisione, po përveç kësaj, jemi dhe përballë faktit që është po banda që heton antarët e bandës, sepse janë së bashku në për këto komisione, janë po njerëzit që së bashku kanë punuar për të në këto afera korruptive. Dhe hetojnë njëri tjetrin. E kam fjalën për antarët e mazhorancës në këtë rast. Kështu që e gjitha përbën pastaj një teatr, një pengim të funksionimit të parlamentarizmit dhe të parlamentit, dhe që shfaqet pastaj edhe në mënyrën e reagimit të opozitës, e cila ka zgjedhur të reagojë për shkak se është detyruar nëpërmjet protestës, nëpërmjet dialogimit, po me forcë, sepse zëri nuk dëgjohet i opozitës, dhe prandaj ndodhin edhe shkëmbime të tilla në parlament. Dakor, zoti Ristani, përpara se të kalojë zoti Kadilli, përqendruar te kjo që situata nuk është normale. Atëherë, a është normale që opozita ta bëjë këtë bojkotin me turne? Okej, tani do bojkotojmë, do kemi mosbindje civile në parlament, tani do kthehemi në normalitet. A është normale gjithë kjo që njëherë jemi në luft me parlamentin, njëherë jemi mirë me parlamentin? O je në luft, o je mirë. Atëherë të bëjmë një dakordsi për sa i përket normalitet. Normalitet është kur parlamentarizmi funksionon në regull, të dyja palët janë të qeta dhe debatojnë për shkak të pikpamjeve, të mënyrave tyre të shikimit të situatës, pra është një debat normal, konstruktiv, parlamentar. Kjo është situatë normale. Okay. Momentin që opozita detyrohet të protestojë në asaj që ndodh, sigurisht që asgjë nuk është më normale, nuk flitet më për normalitet, kur ti e detyron opozitën që të kalojë në këtë lloj mënyra është të vepruari, pra që nga mosbindja civile, që nga protesta, që nga gjestet që bëhen në parlament, kjo është e gjitha pjesë e anormalitetit të parlamentit. Por, për pare se të shohim pasojën, duhet të shohim shkakun, sepse anormaliteti i shkaktuar për shkak protestës të opozitës, është pasojë një shkaku, pra saj që ndodhë në me drejtat e opozitës, asaj që ndodh me burgosjen e liderëve të saj, pra të persekutimit të opozitës, të mos dëgjimit të zërit të saj në parlament. Kështu që këtu vim një situatë anormale. Pastaj, a është kjo anormale, më normale se ç'duhet ishte? Ky është një diskutim që nuk ka vlerë. Okej, zote Kadilli, për ju, a qëndrimi i opozitës e i Partisë Demokratike? Shë, unë jam i gëzuar që Partia Demokratike më në fund është kthyer në parlament, sa do dhe me kohë të pjesshme, sepse jam kundër radikalizimit artificial. Vërtet në Shqipëri nuk ka një kulturë demokratike kaq, si thua, të konsoliduar, ku njerëzit të plasin dhe të merren vesh.
Kjo është vërtet në të gjithë 34 vjetët e tranzicionit. Por një opozit që tenton të radikalizohet artificialisht nuk shkon. Ajo që po bëjnë sot në parlament, ajo që po bëjnë këto ditë në parlament, ajo është betejë e këtyre opozitave. Unë Eduard Rokasa thoj betejë. Edhe në qofse ka eksese në parlament, në fjalime, në tjera, Eduard Rokasa. Radikalizim me djegje karikesh e me thirrje qesharake të natyrës për mosbindje civile, kur mosbindjen organizon ti vetë si parti, këto vetëm e largojnë opozitën nga qytetari. Okej, okay, ka një shputje me zotin Kadili. Okej, okay, besoj ta kemi sërisht. Ristane. Okej, okay, jemi sërisht Kadili se pati një shputje, po jemi, po. Po. Është një takticizëm politik. Okej, okay, regjia lutem e provojmë një herë zotin Kadili. Ristane, Kadili sa radikalizim artificial. Nuk është e drejtë, nuk është radikalizim artificial, është shkak i asaj që po ndodh. Si mendoni, nuk është në ekstrem veprimja i mazhorancës duke mohuar të drejtat e opozitës, duke burgosur liderët e saj, a nuk është ekstrem radikalizim i të majtës në këtë rast, në pushtet, që të turret si karkaleci në ardhë dhe të vjedhë që del për para, të mos rrisë rrogat dhe pensionet, të detyroj shqiptarët të largohen nga Shqipëria, të vjedhin në çdo hap që bëjnë, a nuk është kjo radikale, nuk është kjo ekstreme në mënyrën e të vepruarit të një force që drejton pushtetit, dhe sigurisht që pasojë e kësaj është edhe revolta e opozitës. Sigurisht që opozitës i takon ti hapsyt shqiptarëve dhe ti thot që shikoni se në 24 në askush nuk besoj se mendon të Gjeveroqe dhe rinë të 25 vjetë. Okay. Ndërkohë kanë kaluar 12 vjetë me Edi Ramën. Qarë të presim të bëhen 25 atë hoqës? E kuptoj, Kadili, jemi sërish, besoj që nuk do ketë shputje të herë, sepse shputje vjen për shkak se ju bie telefoni. Po, e besoj të gjuat Ristanin, pra nuk është artificial, thot Ristani. Po. Atëre, radikalizimi në gjykimin tim, në parlament, në djegje karikesh, dhe protestat janë artificiale. Në qofë se njërzit janë keq në Shqipëri dhe vuajnë pensionet e këqijat, ulta, varfrin, që vuajnë për korupcionin e tjera tjera, njërzit protestojnë. Ne vazhdojmë prej 30 vjetësh, unë dhe zotin Ristani jemi marrë vetë me organizim protestash. Në protest vinë demokratët. A është protesta e qytetarëve? Jo, është e militantëve të Partisë Demokratike. Të cilët që në ditën zero që janë opozitë duhet vinë pushtet. Si që është e Partisë Socialiste, të cilët që në ditën zero që janë opozitë duhet vinë pushtet. Ky është dallimi ma politik që ne s'po e bëjmë dot prej 3 dekadash në Shqipëri. Që të kuptojmë që parti politike provojnë parlament, provojnë deputet, provojnë përfaqësues të tyre me votën e popullit në institucione dhe atje të plasin kokën dhe të bëjnë opozitë, siç po e bëjnë këto ditë. Dhe Eduard Rokas po i thënë. Nuk merren me është e bukur, është e pabukur, është e zgjedhur fraza apo e pazgjedhur fraza në parlament. Aty është sheshi, ja sheshi ja Majdani për plasun atje. Protesta nuk informon shqiptarët. Protesta është vetëm të krijojmë presion politik. Për atë që unë nisa ta thuash apo ndërprerja, nuk ma bëri të mundur. Është takticizëm politik. Për të mbajtur në radikalizim një pjesë të opozitës dhe për të injoruar ekzistencën e një mundësie tjetër për të bërë opozitë. Sepse e gjithë kjo opozitë sot, shikoni çfarë ekzaltimi kanë. Dëgjova të zotin Tridan Shehu atje. Lexonte një gjë që lidhe me Amerikën e Jugut dhe thoshte kjo është si dy pika e ujit me Shqipërinë. Dëshira e tyre njerëzve është si e ka hallin Sali Berisha, do ka doj Trumpi Sali Berishën apo jo. Sepse këta fatin e kanë lidhur me Sali Berishën, nuk e kanë lidhur me politikën, nuk e kanë lidhur me shoqërinë shqiptare, nuk e kanë lidhur me Shqipërinë. Ky është problemi madh moral në politikë. Prandaj, garën ne nuk e kemi humbur se Sali Berisha doli non grata. Se doli mbasi kishim humbur 2021-in, mbasi kishim humbur 2017-ën. Dhe garën ne nuk e kemi me grata apo non grata. Garën e kemi dhe unë jam politikan që nuk e kam përmendur kur, zotë Ristani është aty dhe e di këtë gjë, kur
çështjen non grata në argumentet e mia politike. Sepse gara e Sali Berishës, Kadilli, Tristanit dhe kujdo, është me shqiptarët, nuk është me një shtet tjetër, kushdo qoftë ai, sa do i respektuar dhe i rëndësishëm që tjetër. A fitojmë dot me shqiptarët? A jemi akoma me sondazhe Partia Demokratike nuk i afrohet 30% që dot? Dhe Edi Rama është 15-20 pikë mbi ne? Mbas gjithë atij korrupsioni që me tretë pas atij tani ka rënë si karkaleci në ara dhe vjet që del përpara. Por cila është përgjigja? Na lironi Berishën, mos e hetoni Berishën, na lironi Metën, mos e hetoni Metën. Okay, po, e kuptoj. Ja se ti hap pak fjalën e japim fund po. Pa ndryshueshmërisë. Një fjali vetëm. Po. Një fjali vetëm. Nëse duam të japim fund pa ndryshueshmërisë, që është gangrena që ka bllokuar shoqërinë shqiptare, biznesin, mediat, politikën, ne duhet t'i hapim rrugë drejtësisë. Dhe mos themi që është politike. Okay. Edhe mund të jetë politike. Po ne duhet të ballafaqohemi si burra në sallën e gjyqit. Jo këtë trotuari para spakut. Okej, okay, e kuptoj. Përpara se jap fjalën zotit Risane, kërkojmë kuptimin tuaj për një lajm të fundit. Deputeti i Partisë Demokratike Lefteri Gështenja është larguar me ambulancë nga ambientet e parlamentit. Tu kemi dhe pamjen për shkak të problemeve me hernie diskale që ai ka. Ka pasur probleme të shumta dhe dhimbje të forta dhe është detyruar të largohet me ndihmën e kolegëve për të hyrë në ambulancë, edhe pse në të tilla raste në fakt duhet barela. Por ka qenë deputetët dhe kolegët dhe punojnë se të tjerë të parlamentit cilë kanë ndimuar zotin Gështenja të hipin ambulancën, pas largohet për në spital për një kurim më specializuar, i urojmë shërim të shpejtë zotin Gështenja. Ndjes, zotin Kadilli dhe zotin Restane, për që një lejme fundit thjesht, do duhet të apërcilin. Po, zotin Restane, replika...